si që ju po e shpjegoni? Po, pikë së pari njerë, e kemi kështu një diferencë ideologjike me të. Ona nuk i ideologizoj çështjet, proceset edhe vendimet e mia në mas që ai i ideologizon. Edhe mu su më intereson, a isha po do me vendosën për vetën e vetë ose për partijën e vetë. Mu më intereson, isha do me vendosën për Luginën e Preshevës. Albin Kurti e ka bërë një gabim shumë të madh kur ka qenë debati rreth bashkimit të Luginës e Preshevës me Republikën e Kosovës në 2018-ën, ku Hashim ish atëherë presidenti atëhershëm Hashim tha që e ka hecën këtë kërkesë në nivel ndërkombëtar, Albin Kurti ka dalë kundër. Kundër. Jo vetëm kundër me qendrim, se ata në mujtë të bërë gjithë se cili që shdoje, nuk i përzimi askujt, mirë po i ka dalë kundër me një demonstrat. Jo e dini, dukët në Vrit, dukën në Mitrovic, dukën e ka bërë një demonstrat, kundër kësaj. Dhe aty u konë një pari moment që... Disa ka qenë këto, po pikrish në ditë në vizit në Veri, ka qenë ish presidenti, ashtë më thashin. Eksakt, ja, do më thonë e ka bërë atë të cilën na, shqiptarët e Luginës e Preshevës, e kemi kërkuar që ishë prej natë dytës bashkangjitjen me atë, e aji e ka kondrushtuar. Pra nuk ka aji feelings, ndjenja nuk ka aji ndaj Luginës e Preshevës. Aji është efkejt këtë qështje matematikë. Me neve bon vetë matematikë, në përdoj si thesar për votësh edhe kaqë. Këtu e kemi pas parën për plasje. Jo, dasha me thonë, këtu e kena pas parën për plasje, se na kena komuniku, kena fol, në regull, si me gjdo qetër parti politike, si me gjdo politikan qetër edhe me këtë kombiseduar, por nuk e ka kuptuës shansh qëndrimi jone. E dyta shaka bërë është, momentin kër ka humbër Sinani shumicën e saj në asamblej komunale që ju ka prish pushteti pëse s'ka dit me menagju pushtetin, aje mu me ka thirur edhe më ka thonën, ma mos e bëni kështu, mos e bëni ashtu, tjera tjera, edhe ka dashtën në një moment caktum më ma imponuar të them kështu diplomatikisht, më u tërheqen për këti procesit e tjera. Dhe na normalisht, proceset demokratike i vlesoj ma lartë se sa një urdhër e ndo një pseudo diktatori. Dhe kemi vazhduar me proceset... Pseudo diktator, po i referoj. Jo, ai nuk e vren, por ai është diktator pseudik. Është pak ma mirë i veshëm, pak me një kravat ma ndryshe, pak gjurë ma ndryshe. Në thelbe ka atë ideologjin diktatoriale. Qofse dukush e kritikon, është më njëra në kundër. Unë nuk e kam probleme në kundërshtu, më duke është, nuk jam më njëra në kundër automatikisht. Vëta, aji është, edhe e ka implementu, atë që përthamë, unë nuk është vëqfjallë, se ka implementu. Mas ardhjes në pështetë, të vitit e kaluar, ne, gjdo vizit e ka urdhru mës më almo në komunën e Preshevës. Ka vizitu vetëm komunën e Bjanocit edhe kaq. Çdo ministër shaka qenën deri më tani, shaka ardhën aty, i ka thonë mos shkoni në komunën e Preshevës. Kryeministri Albin Kurti, ju ka thonë? Direkt, direkt. Dhe, zonja Rife, a shenë... Edhe nuk kanë ardhë, nuk kanë ardhë. Kanë ardhë në shembol, kanë ardhë e kanë vizitu një parti, ose e kanë vizitu një shoqatë, dhe nuk kanë ardhë në komunën e Preshevës. Zonja Rife, cila është influenca e kryeministri vend Albin Kurti që ka sot tek shqiptarët në Luginën e Preshevës? Dhe, a pi bie kjo që ndoshta pikërisht Kurti është pika kyqe e përçarjes ndërmjet subjekteve politike shqiptare? Definitivisht është. Definitivisht është, influencë nuk mund me cilësu sa ka influencë, ama që ka tendë,